E para ku duhet ndalem është gjendja me cilën ballafaqohen gjithë shqiptarët sot. 97% e shqiptarëve do thotë të gjithë shqiptarët. Dhe vetëm sot Instati ka publikuar të dhëna që vijnë nga vetë, pra një organ tashmë në fund të qeveritarëve që tregojnë realitetin që çdo shqiptar, çdo prind e prek në tavolinën e bukës e prek në gjendjen me cilën i ka çuar fëmijët sot në shkollë ditën e parë. Dhe kjo është varfëria ekstreme e cila po shërbehet nga rritja galopante e çmimeve që keni vënë re. Nisi me çmimin e bukës, por është shtrirë me çmimet e tjera të shportës ushqimore, të ushqimeve në tërsi, të gazit, të naftës, të energjisë, të ujit e kështu me radhë. Ndaj ne nuk mund të rrim përpara kësaj situate thjesht në rrafshin e denoncimit, pavarësisht se fajtori dihet. Janë politikat zhvatëse të kësaj qeverisje dhe mentaliteti një grupi që mendon vetëm për xhepat e vet, vetë ortakëve dhe të klientëve të vet, që në çdo aspekt parat i çon nga qytetarët tek këto xhepa dhe pikërisht për të goditur këtë sjellje, por mbi të gjitha për të sjellë një lehtësim për qytetarët shqiptar. Grupi parlamentar i Partisë Demokratike do të depozitojë në kohën më të shkurtër të mundshme propozimin për të vendosur uljen e tatimit mbi vlerën e shtuar mbi mallrat e shportës ushqimore nga 20 në 6% dhe nuk e kam fjalën thjesht për shportën ushqimore në kuptimin e ngushtë të fjalës, por për gjithë ato mallra të cilat afektojnë jetën e përditshme të qytetarëve. Ky nuk është thjesht një propozim politik. Ky është një hap i domosdoshëm për të ndihmuar njerëzit, të cilët sot janë në nevojë ekstreme. Nuk është hera parë që ballafaqohemi me shifra që tregojnë se sa e thellë është varfëria e se si këta po e thellojnë ditë ditës. Por ky është edhe një veprim politik. Shqiptarët duhet ta kuptojnë se me forcën që na kanë dhënë me 25 prill pavarësisht prej masakrës zgjedhore, ne do t'i kërkojmë uljen e TVSH-së, duke provuar qartë se ky shtet, pavarësisht i rënuar, i grabitur, i zhvatur prapse ka mundësinë që duke ja hequr parat, favoret, një grusht i njerëzish për cilët punon kjo qeveri, të shërbej këtyre 97% shqiptarëve, pikrisht pra duke ullur të vëshën si një hap të parë dhe të menjëhershëm për këtë krizë të thellë ekonomike dhe për thellimin e kësaj krize përmes rritjes së çmimeve të ushqimeve bazë dhe shërbimeve bazë. E dyta ka të bëjë me atë që preku zoti Stafa, ka të bëjë me faktin pse jemi këtë parlament ne. Ne jemi këtë parlament në funksion të kthimit të legjitimitetit dhe të demokracisë në vend, i cili është asgjësuar nga masakra zgjedhore 25 prillit. Ndaj tre komisionet hetimore do të targetojnë i pari masakrën zgjedhore dhe gjithë komponentet e saj, po sigurisht me theks tek ato që tashmë janë dhe në raportin e OSB Odirit konfirmuar si krime zgjedhore, që nga sistemi kriminal i patronazhistëve që vodhi dhe përdori dhënat personale dhe private të qytetarëve për t'i shantazhuar ata, tek keq përdorimi i burimeve shtetërore, tek keq përdorimi dhe abuzimi me fondet e tërmetit, me legalizimet, me punësimet e kështu me radh. Komisioni tjetër hetimor do të merret me një çështje që e ka marrë vesh gjithë bota tashmë, që është çështja e Beketit, ku për shkak të luftës personale dhe politike të Tiranës, shqiptarëve ju duhet paguajnë tani 120 milion euro. Që po ju a them dhe njerë janë baraz me dy herë ato gjysëm paketa gjysmake që qeveria dha gjoja për ndihmë ekonomike gjatë pandemisë. Tani do t'i marrë një njerëj për shkak të luftës personale me Edi Ramën. Kjo do të hetohet përgjegjësit, do të dalin hapu para shqiptarëve dhe ne do të ndjekim pastaj të gjithë hapat e tjerë të mundshëm për t'i vënë ata para drejtësisë. E treta ka të bëjë po kështu me një çështje të mirë njohur për opinionin publik, e cila me siguri nuk do të zhvendet kryesor në kronikat e lajmeve sonte, po shpresoj të jemi live tani, që është çështja e inceneratorëve. Mafia e inceneratorëve, bashkëpunimi i tyre me zyrtarët më të lartë të shtetit, për bën një korrupsion në kurrizë qytetarëve shqiptar, për bën po kështu një masakër shëndetësore mbi shqiptarët. Kush i ka harruar pamjet e qyteteve tona që digjeshin gjatë verës, vetëm e vetëm për të justifikuar që ato pak para që i kanë mbetur të taksave të shqiptarëve, t'i çonin tek mafia e inceneratorëve. Pra, këto janë fillimi një ofensive parlamentare, pjesës parlamentare të ofensivës, e cila do të kompletohet me të gjithë komponentët e saj. Kam dhe një mesazh tjetër që i drejtohet natyrisht
drejtësisë që të bëj punën e saj, se sigurisht në qofse drejtësia do tjetë, apo do tishtë në lartësin e saj, shumica për këture qështjeve, sot do të kishin të pandehur me pranga nduar, gjithsesi, ne do të vazhdojmë bëjmë punën tonë, për cilën kemi marë fuqin dhe besimin e qytetarëve, dhe do të aqojmë punën për parë në këto katër drejtime kryesore duke filluar që nga kjo javë, e do të vazhdojmë më tej edhe me çështje të tjera të rëndësishme për shqiptarët, siç janë pandemia, apo të tjera çështje që prekin drejt për drejt njerëzit. Ju faleminderit. Ishte kjo deklarata e krye demokratit Ulzim Basha, dhënë për gazetarët në këtë moment e menjëherë pas përfundimit mbledhjes së grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kanë vizuar faktin se është diskutuar në këtë mbledhje për situatën ekonomike të cilësuar të rënd nga demokratët dhe për këtë kërkojnë ngritjen e tre komisioneve hetimore parlamentare në vijimësi të jetës politike, duke e konstatuar atë edhe një ofensiv nga ana e demokratëve, por ka folur gjithashtu edhe për drejtësinë e cila duhet të bëjë punën e saj. Detajet do t'i kemi më pas me kolegen Danira Maloku, sepse në këto momente do të shkojmë sërish në takimin që është duke zhvilluar kryeministri Edi Rama me studentët në Prishtinë, por kemi komunikimin fillimisht me kolegen Danira Maloku, e cila do të na informojë në lidhje me atë se çfarë kanë nënvizuar kryedemokrati në këto momente, çfarë është diskutuar në mbledhje, ku do të jenë kryetarët e këtyre komisioneve hetimore parlamentare dhe ku do të përqendrohet puna e tyre. Danila, të përshëndes, ndalemi pak tek fjala e Bashës në lidhje me atë se çfarë është diskutuar në mbledhjen e grupit parlamentar të PD-s. Migena, të përshëndes, në fakt atë se çfarë ndodhi brenda mureve të selis blu ku zhvillua mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por rreth 1 orë 20 minuta kryedemokrati Ulzim Basha sqaroi si rallë ndonjëherë përpara mikrofonit të gazetarëve duke sqaruar se Partia Demokratike do të vijojë ofensivën e saj në parlament me betejën për disa çështje kryesore, siç janë edhe ngritja e tre komisioneve hetimore për masakrën zgjedhore të 25 prillit për çështjen Begeti, por edhe për inceneratorët, pra do të kërkojnë ngritjen e këtyre tre komisioneve hetimore më pas për zhvilluar hetime më të thelluara të grupit të deputetëve që do t'i besohet, pra ky komision lidhur me këto tre çështje që zoti Basha diskutoi pak më sipër. Duket sikur Partia Demokratike pas përqendrimit të debatit në vendimin e marrë nga kryedemokrati Ulzim Basha përsa i përket pikërisht të çështjes Berisha, duket se tashmë është kthyer në shinat e aksionit opozitar, duke e nisur së pari me dy reformat më të rëndësishme, atë zgjedhore dhe atë territoriale, për cilat më herët në mbledhjen e grupit në mbledhjen e shkuar pra të grupit parlamentar, zoti Basha kërkoi propozime nga ana e deputetëve dhe dita e sotme ku Partia Demokratike u dakordsua për kërkesën që do të dërgojë në parlament për ngritjen e tre grupeve e pra e tre komisioneve hetimore në Kuvendin e Shqipërisë. Po Migena, për të ndalur edhe tek emra Daniela, se nga kush do të drejtohen këto komisione, sepse më pas do t'i japim më gjerësisht gjatë lidhjes tjetër. Do tjetë Jorida Tabaku, Gazmen Bardhi dhe Enkelit Alibeja, i tre emrat të cilët në fakt do të drejtojnë tre komisionet hetimore, pra ose janë propozimet e Partisë Demokratike për të drejtuar tre komisionet hetimore, që në fakt pritet që të ngrihen në parlament nga Partia Demokratike, pikërisht në seancat e ardhshme plenare. Danila, shumë faleminderit për momentin, sepse do të kemi sërish një komunikim tjetër bashkë për të shtjelluar më gjërësisht të temat e diskutuara, por edhe atë se çfarë është vendosur gjatë mbledhjes së grupit parlamentar.